I will take a chance to be who I'm meant to be. I won't let fear keep me from trying. It's time for me to make a change, to start living the life I want. I'm gonna reach for the sky, way up high. I'm never giving up. It's up to me to see who I can be, make dreams reality. I'm never giving up. I'm never giving up. I'm never giving up. I'm never giving up. Takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah. I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah, yeah. Unë në grupin B-MAX kam kaluar është një periud shumë të mirë, sepse aty kemi bërë shumë aktivitete dhe lëra të ndryshme. Tani për tani kemi përfunduar një projekt i cili është kënde reflektimi, me liderën tona, Leonita Zërelin dhe Lindën. Në të kopshim, faleminderit për kontributin tuaj. Unë jam një nga Super-Vullnetarët organizatës TOKA. Kam marrë pjesë në realizimin e projektit Këndi Reflektimet. Dhe pjesëmarrja në këtë projekt ka pasë ndikim pozitiv të konë. Gjatë realizimit të këti projekti isha pak sa ilola, po isha shumë i kënaqur sepse liderët e këti grupi ishin shumë shoqëruese mes nesh dhe ishin të gjithë bashkë. Me një fjalë tregoj se jam shumë i kënaqur me aktin që kemi bërë. Gjatë projektit ishim shumë të koncentruar në punë, bisedat e kemi lëpër në kohë të lirë, liderët ishin shumë të qeshme me ne, me pak fjalë kemi kaluar në kohë fantastike. Ndetje, unë jam Ermina Imiti dhe vim nga grupi Super-Vullnetarët, që e grupi jënë quhet B-MAX. Pavarësisht çdo gjëje, unë të ndihem shumë mirë dhe që njohem një shoqëri të re dhe aktivitetet tona që na motivojnë të qëndrojmë në grupin Super-Vullnetarët dhe liderët tona që na përkrojnë në çdo moment, jam jashtëzakonisht shumë e kënaqur që jam në një grup si Super-Vullnetarët. I'm so confident, yeah, I'm unstoppable today.